Armën që dikur e kishte në brez, sot po e mban në çeste të plastikës. Ky dhe serbët të tjerë të dielën para që të ndorheqen e tyre nga policia e Kosovës, teksa bashkë me armët dorzuan edhe pajisje të tjera zyrtare. Asnjëri nga të dorhequrit nuk ka pranuar të deklarohet para kamerës, me arsyetimin se nuk kanë çfarë të thonë. Pse keni dorzuar armë sot? Edhe gjykatësit dhe prokurorët serb u dorhoqën nga detyra duke shprehur indignatën për largimin e Nenad Gjurić nga detyra e drejtorit rajonal të policisë në veri. Në objektin e gjykatës në veri të Mitrovicës ka mbetur vetëm punonjësit shqiptar, që po ashtu shfaqen të rezervuar për deklarime. Ndonë se pa kryetar në detyr, komuna Mitrovicës Veriore, Zveçanit dhe ajo Zobin Potokut funksionua normalisht në planin administrativ. Qytetarët pas një penges kryen shërbime gjatë të hënës. Administrata po punon si që ka punuar ditët në vazhdim, mirë po, si që na thanë disa zyrtarë, brenda kësaj komune nesër nuk dihet nëse do të jenë në vendin e tyre të punës. Si pas të dhënave zyrtare nga policia e Kosovës janë paraqitur 578 dorheqje, por pavarësisht kësaj, ky institucion thotë se kanë mjaftueshëm kapacitet për menaxhimin e çdo lloj situate, derisa vendet e të dorheqërve do të zëvendësohen.